Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Ana dhe po bëhem gati sepse nesër do ikim për në bari. Ka ndra për të çuar një mobilje dhe do vete edhe unë që të dalim gjëra kështu. Edhe shkoni që këto thonjë të mi ka një për sepse unë kri i ha. Edhe i kam shqyër, më falë, në fakt, më ka ikur edhe një sipas lëkure, sepse i ha. Edhe nuk rri dot, edhe tani po bëj çantën gati, sepse vati ora 12, do të ngrihemi në orën 4:30, që të kemi ditën para nesër, që të dalim, vetëm thjesht kemi për të çuar një mobilje, domethënë më duket është një mobilje që çohet në sallon. Edhe vendos gjëra, kështu atje lart, nuk e di fix, por dua vendos me foto, me video, që edhe ju ta shikoni. Edhe tani po tregoj se çfarë do marr me vete, nuk e di se çfarë të marr, i kam bërë dollapin lëmsh, sepse nuk di çfarë të marr. Sepse këtu tani në fakt sot u prish koha dhe po bie shi, ose po shkoha mund bëri vetëm sot, domethënë, dhe nëse del sërish dielli, por nuk di çfarë të marr. Edhe po tregoj të juve një herë, jam në më dyshim, sepse do vemi edhe në një vend që është turistik, nuk e di se çfarë quhet, se un jam pak skeq me këto emra këtu në Itali, sepse nuk e di mirë dhe fus kod në mendje ime. Dhe por mos të shënoj gabuar, të tregoj nis. Dhe kështu dhe jam në një gjendje shumë të keq shumë. Edhe po tregoj se çfarë do marr me vete. Këto janë të ndrez, dy bluze dhe një paltuta. Dhe unë po mendoj të marrë këtë kanë tjerën se e kam blerë dhe nuk e kam veshur as edhe një herë. Edhe po mendoj të vesh këtë dhe po i tregoj dhe këtë fund pantallonin. Okej, besoj do shkoj me këtë shumë. Shkoka. Ua, nuk e di se çfarë s'kam bërë këtu. Nëse e fshi me letër të lagur, edhe do vesh këto të dyja, çantë nuk marrë, sepse do më thonë çantë kështu, asë çantë shpinë, asë çantë dore, nuk do marrë, sepse do kema të çantën e shpinës, edhe po mendoj për veshje të dytë, të marrë këto fustanin portokalli, se edhe këto nuk e kam veshu asë njëherë, vetëm e kam veshu njëherë sa për foto, se po bie drita pakës keqë këtu. Edhe kjo është çanta që do fus këto gjërat me vetë. Këto po mendoj të marrë, po mendoj të marrë dhe një vishit të tretë, ma gjino unë vetëm një ditë do rri, edhe shikot që kësa shumë rrobë marrë me vetë. Do marrë dhe këtë këmishën e bardë, sepse kur të ikim në orën 4:30, kjo është më kratë gjata, edhe është freskët në ato, dhe do marrë 2-3. Dhe do marrë dhe 2-3 make-up-e me vete, për shkën që më kanë dalë sërgjisht të akne të, por i kam hormonale, dhe do ikin, por më dhëmi ka shumë edhe jo rej. Edhe tani, do fus edhe këto make-up-et, i kam bërë gati, kam marrë një fundatin, gjelin e vetove, së pëfën, pigi powder, edhe kaq, edhe bronzerin. Ka është dhe marrë edhe këto dy furqat. Edhe këto nuk janë tharë mirë, akoma për i lëk këtu, dhe me thonë sa të fajnë deri njësër dhe do t'i fusë. Dhe oke, okay, po fusë të robët që kam këtu tani. Edhe kështu janë këtë këmish. Më mirë për lë jashtë që ta kem për njësër dhe dhe fusë këto tani. Do marrë edhe një falësyze, tepër, t'i kem dhe këto për foto, dhe janë këto të verdat, dhe me këto më besojnë në duket nuk kam bërë foto, i kam tërë këto këtu kote dhe, dhe dhe fuz dhe ato make-upet këtu edhe ka qishin baruan, për shkoni këti që janë këto robat, sepse i kam foto këtu brënda në dhomë, për flasë dhe të këshu sepse është vonë, edhe ta foto këtu në dhomë sepse jashtë të bje shumë shimë, edhe prandaj. Ja, të fusim edhe këto make-upet. Kjo është bërë kërën nga
nga make-up-i. Që kisha lënë një herë hapur. Dhe okay, ja, mbaruam. Dhe harrova të fusja deodorantin më kryesoren. Se pa deodorant s'kemi kuvemi. Se po, më duket keq ky floku këtu. Edhe nuk, nuk e di se çfarë të marr tjetër. Se pasaj them për çfarë i duat të këto kot me vete. Kështu pendohem unë edhe prandaj. Edhe po mendoj të marr edhe këto, do me thënë që ja kam dërguar që kam marrë nga Shein, që janë si tip rrjetëm, base më duhen andi për ndo një foto, ose për në plajsh, do marrë dhe rovat e plajshit dhe rova, do marrë të zeza, nuk di marrë me ngjyrë, di marrë zeza sepse që të më shkoj edhe me këtë rrjetën, nëse e vesh. Nëse vesh, do ta shikoni, nëse nuk e vesh, nuk do ta shikoni, shkojnë me më fali që për vis të kamerën, ca andej, ca këtej, por nga që po heqë këto gjërat edhe nga që po heqë këto gjërat edhe pra të bëllë vis, edhe për shkojnë këto rëmujën këtej pjatë ta gjëra. Andrea, hëngri këtu në dhomë, sot. Pra ndaj. E kështu dhe pse i mora gjitha këto që mos harrova në gjë. Ua po, harrova pjesën poshtë në kryesoret. Së kuj pas kam lënë, do me thonë rrobat e plajit i maj, do me thonë të gjitha në të njëjtën vend, por nuk e di se kuj pas kam lënë. Njëherë kur i mora, nuk me mendë se kur isha, dhe mora dhe me vete në një plajsh, edhe se ku kam blën tani. Mos më kare në balkoni. Nuk e di. Por do kontrolloj. Se më duhen. Nuk kam dhe të tjera, por këto duhe që edhe ti kombinoj me të rrjetën nëse i vesh. Ua, duke më shumë katastrofë këto, por ja, sërish doli afjat e Nikolas ndej. Por nuk kam çfarë të bëj, ky krevat është shumë i rrumtuar i tem Nikolas, që këto se shumë e shumtuar ky krevat kështu. A ti ti pëlqen? Ne të të gjithë fëmijët kështu besoj se janë dhe unë kështu kam qenë, jo fakt nuk kam qenë kështu. Se mua nuk më pëlqejnë këto gjëra, që kam qenë një fëmijë shumë i veçantë. As kuptoj nuk shikoja, po një fëmijë shumë i çuditshëm, i veçantë. I çuditshëm, më gjithë mos të shikoj fëmija kukla, unë besoj do kem qënë. Mirë që nuk shikoja vetë kukla, por në tja dhe motra të shikoni. Këtu ishte problemi. Dhe këto do marrë me vete, nuk do marrë asë edhe një që tjetër. Do marrë edhe një palë shapka, të kem se si dihet. Edhe kështu një rëz, ja për këto po flisë e që kam fëtur këtu në dom, sepse po bjesh i jashtë, pra nda jo thash 100.000 herë. Edhe tani i bëra këto gati, dhe nuk kam asin gjë tjetë për të bërë gati. Edhe tani do shtrijem të flem, se rutinën e fytyrës e bëra, edhe kështu tani, dhe ne do shjemi nesër në orën 4, 4 e gjysë, pëse do ngrijem, të rëgjë se nuk kam asgjë, asë nuk do lëmë asë gjë, se lëmë në fugon. Edhe kështu, natën e mirë! Një mëngjes në shora 5:10 edhe sa po lava sytë, edhe tani do iki po flasë kështu se janë e qumë të tjerat.
Sapo erdëm këtu edhe është një super vilë, këtu nuk e di pse më cilën ndër gjithmonë për të super vila. Ço vila? Ja dhe Andrea këtu dhe nuk po filmoj shumë dhe nuk po plasë dhe nuk të gjatë asë dhe një gjëja. Dhe tani do ikim të gjim një tip zone ku ishtë tip ure edhe ati do shkon tani të punë të fantona. Tani po e bëjmë me voice over, se siç edhe po e shikoni, mua më ishte prishur mikrofoni dhe nuk e kisha kuptuar fare, edhe kam folur domethënë tër kohës, edhe kur po tregoja vendin dhe më ishte prishur mikrofoni dhe unë këtë gjë nuk po e kuptoja. Hey, ja ku jemi këtu mbas një ore, më duket që nuk ju kam hapur fare, hapa vetëm kur po hanim. Edhe tani mbaruam drekën edhe do nisemi për në shtëpi, sepse jemi diku tek 5 orë larg. Edhe
të flas në shtëpi për këtë vendin që ishte super super bukur, sepse tani po bën edhe zhurmë kjo siguresë, siguresa e rripit, edhe dy vizite edhe nuk e tuturoj dot as vetë kur të editoj duhet këtë video. Edhe okay. Presoj mos të bëj me zhurmë. Edhe do i thosha për të vënë që është shumë lirë, do me thë në krasi me Shqiprinë dhe në krasi me vëndin ku ne jetojmë, këtu është akoma edhe me lirë. Shtë në Shqipovi. Ja, ku jam këtu mbas 2 ore dhe tani të dalim qik shpet e shpet sepse është një fis të afer me ne dhe në kaftuar pronari Andres edhe do vejemi edhe u besha kështu thjesht me një këmish dhe një pali gjimse sepse është pak si freskët e më mirë dhe jem kështu dhe të jem grot dhe do lu pak buzët tani dhe do i ki direkt. Për shëndetin nga dita e dytë edhe tani do dalim sepse do vim tek një kosmetik që do marim boj për elonin për flokot edhe tani do vishem edhe do ikim. Ja dhe ku u visha sportive si gjithmonë sepse nuk do vim në vëllë kushe ditë vetëm të kosmetika do vimi edhe do vim sërish sepse do t'i lu flokot elonës edhe do ju thash edhe do vendosë vetëm pak make-up. Ku erdha sërish në shtëpi edhe si që edhe dini që në fillim të vlogut nuk ju kam folur shumë sepse si që thash që mu prish mikrofoni edhe kur po editoja videot i pash që isha munduar kot që flisja edhe më vinte shumë i nat nuk të gjër as edhe një loj gjëje vetëm ishte një shurë me papare që unë nuk e mbaj mend se çfarë kam folur. Por më ka ndodhur dhe me thonë diku të 3 video të fundit që unë kam gjiruar. Edhe më fjen shumë i natë që unë nuk i shikoj video dhe me thonë që ta shikoj dhe me thonë që unë ta një po gjiroj, ta shikoj më vonë që shikoj se mund të ndodhin këtë gjëra, por unë nuk i shikoj, nuk e di pse kam të fiksim. Edhe kështu dhe vlogu time i erdhi fundi dhe më falni ju kërkoj ndjesë që nuk kam folur tek ky vlog shumë, do me thonë nuk është faj im, është faj i mikrofonit se unë kam folur, por si shte e thonë që unë të flisja, do me thonë plus kishte edhe shumë njërës dhe nuk të gjojsh mirë. Edhe prandaj, edhe vlogu ti mirë di fundi dhe në do shimi sëri është e video radhës, më saroni të bëni një like, një subscribe dhe të më bëni follow në Instagram që do vendos o këtu, o këtu. Dhe një puthje virtuale për ju mikit e mjatë të dashura që më së vërtoni në gjithmonë dhe në do shimi sëri është e video radhës, më saroni të bëni këto adetit që ju thash edhe shihemi, bye! Subscribe.